Zoti Gara, mirë se ardhët në studion ton. Mirë se gjatë, në faleminderit për ftesën dhe mundësin. Sot është dita ndërkombëtare për personat e zhdukur me forcë, ndërkohë Kosova edhe më shumë se dy dekada pas luftës, ende nuk e din se kuj ka mbi 1600 persona. Po, e theksuat edhe jo, sigurisht që dita ndërkombëtare viktima të zhdukur me forcë, po trodhët kushti, ka një dimenzion veçantë në rastin e Kosovës, pra për Kosovën, për shkak se ende nuk dihet fati të ndodha më shumë se 1600 personave. Dhe sigurisht që edhe në këtë ditë, ashtu siç do ditë mundshme, Komisioni Qeveritar i Institucionit Republikës së Kosovës duke bashkëndier me ndihmën e familjeve të personave zhdukur, i bashkohet botës demokratike në të gjithë në përpjekjen për ndriçu, për të respektuar një drejt elementare të familjes, siç është e drejta për ditë fatin dhe me ndodhje me të dashurit të tyre. Ajo si që është e rëndësishme tek sot, njësorë nga fakti që janë më shumë se dy dekada, sigurisht që sfidat janë evidente, edhe në këtë rast parazgjithash ose sfidë që po e sfidon këtë proces ose po vërtetëson përpjekjet tona, mbetet mungesa informacioneve të besueshme, e cila mbi të gjitha ndërlidhet me mungesën e bashkëpunimit të palës serbe. Apo bëhet kjo edhe më e vështirë me kalimin e viteve? Koha mbetet sfidë, por krahas elementit kohë, e thash sfidë në këtë proces mbetet mungesa informacioneve të besueshme, tu pas parasysh qasjen politizuese të vazhdimësisë të institucionit serbis kundrejt këtij procesi, kuptim të mungesës gatishmërisë për të ofruar ose për të dhënë ose për të vënë në dispozicion këtij procesi të dhënat informata nga arkivat e tyre, me që përvoja drejtanëshme dhe kur po e potencojmë faktin përvoja drejtanëshme, po aledojmë në të paktën 5 lokacionet të varrezave të masive të qetra ose të njëcura ose të hapën teritorin serbis. Po dhe lokacionet tjera në teritorin e Kosovës të adresuar mbi bazën e informatave, që ne në format ndryshme janë siguruar dhe po flasim për informatat të institucioneve serbe, konfirmohet që në arkivat e institucioneve serbis, njërë veçanë në arkivat e Shushrisë Jugoslave, pra arkivat e Ministrisë Mbrojtjes serbis, dhe arkivat e Ministrisë Brendshme, përkatësisht ish policisë serbe, po them ish për shkak se përlidohen për udhës kohës luftës, gjenden janë të dhënat mbi bazën e cilave ne do të mund të procedonim qoftë në kuptim gërmimit vlerësuesim në territorin e Republikës së Kosovës, qoftë për të vazhduar me gërmimin në lokacionin e territorit të Serbisë dhe në këtë rast të respektojmë një drejtë elementare të familjes siç është drejta për ditë fatin dhe mendohet me dashurit të tyre. Kjo që e thoni përmendet edhe në një deklaratë e cila u dakordua në muajin maj në Bruksel në nivelin e lartë politik, e kemi edhe prapa deklaratën e cila a ka ndonjë lëvizje? Pikërisht do mungesa e zbatimit të kësaj deklarate, përkundër zotimeve që janë përmbledhur këtë deklaratën e 2 majit, por edhe një sër dokumentesh tjera, qoftë si rezultati takimeve dialoguese të mekanizma të tjerë që ekzistojnë qoftë nga viti 2003, për shembull grupi punës për persona të zhdukur, apo nga viti 2018, grupi rajonal për persona të zhdukur, por mënyrë veçantë të pas parasysh adresim nga ana e institucionit publik të Kosovës si çështje me prioritet veçantë, çështjen e persona të zhdukur gjatë dialogut në Bruksel, pra edhe në deklaratën e fundit, të pas parasysh qasjen politizuese serbis, do të thonë besin zotimet të papërmbushura nga ana tyre, dhe para gjithash një nga elementet kyçe ose zotimet kyçe që deklaratë është pikërisht çështja e sigurimit të dhënave nga arkivat, në këtë rast arkivat konfidenciale. Përfshirë aty në konfidenciale, me që është konfirmuar dhe jemi ndjeni që për shumë raste, domethënë përpjekjet të forcave serbe të fshehjes së gjurmëve të krimit, pra të krimeve për masa gjenocidale, sigurisht është bërë përpjekje edhe fsheja e KUFOM-a, por edhe sigurisht trajtimi i informatave në atë formë që do të pamundson të gjetjen e KUFOM-a, apo do të pamundson të them kështën kuptim atë përgjithshëm, që ne të mësojmë fatin dhe vendodhen edhe të më shumë se 1600 persona që vazhdojnë të jenë listën e personave të zhdukur. Çka duhet të bëjë zotëri Gara edhe bashkësia ndërkombëtare që ta nxisë Serbin që ta zbatoj marrëveshjen? Përvoja deritanëshme, pra 5 raste të varrezave masive të hapura në territorin e Serbisë, po flasim për tri lokacionet që kanë qenë vitet e para të pasluftës, pra në vitin 2009 që është lokacioni në Batanic, pra një zonë ushtarake që tani është aktive, apo lokacioni në Petrovësjellë, po ashtu një zonë që është përdorur nga njësitë speciale, pra poligon të gjujtjes, apo lokacioni në Bajnabasht ose në region Bajnabasht, pra në afërsi liçenit Peruças. Por dy lokacionet e tyre dhe të viteve të fundit, pra lokacionet e Rudnicës dhe Kishevakt, pra në regionin e Rashit, në gjitha këto raste ka qenë pikërisht presioni, koordinimi, bashkëveprimi me partnerët ndërkombëtar që kanë qenë pjesë e këtij procesi në vitet e para të pasluftës përmes mekanizmit të tribunalit të Hagës në ushtrimin e presionit ndaj palës serbe për dorëzuar Miloševićin të gjithë përgjegjësit, jo të gjithë, por një pjesë them të thezve që kanë qenë përgjegjës për krimet e luftës, me përgjegjësia vazhdon pasojë në nivele tjera. Për dërzuar në Hagë, Serbia ka qenë obliguar të iniciojë dhe të hapë këto tri varrezat e para masive, për të vazhduar pasaj në këto dy rastet ose dy varrezat të hapëra në këto 50 vitet e fundit, që do këto
saktësimi i lokacionit dhe shtarit falë për kryezën bashkësisë ndërkombëtare në këtë rast përmes ofrimit të pamjeve satelitore. Ne edhe matutit do vazhdojmë koordinimin, bashkëveprimin e plot me partnerët ndërkombëtar, por vetë fakti që ka qenë kërkesë vazhdueshme familjarëve që çështja e personave zhdukur në forcë adresohet si çështje me prioritet edhe në dialogun e Brukselit, me çështë shpresueshëm që Bashkimi Evropian ose Brukseli zyrtare shpars një mundësi që do të mund të shtonte presionin ndaj palës serbe, do të mund të shtonte tresnin ndaj palës serbe, qoftë me mundësinë e kurzimeve eventuale në procese më të tjeshme integruse në kuptim të ofrimit të dhënave nga arkivat e tyre mbi bazën e cilave ne pastaj do të mund të procedonim me tutje, qoftë me gërmime apo në këtë rast do të mund të ofronim përgjigje familje. Aktualisht edhe gërmimet janë dalur, nuk ka. Të drejtuar në Serbisë po, lokacioni i fundit që është trajtuar ka qenë maj 2021, lokacioni Shtaval, përkundër gërmimit që janë realizuar në atë kohë, prapë edhe ky lokacion mbetet i papërfunduar për ne, mes nuk është trajtuar tërësi hapësira e markuar ose e shënuar. Edhe në këtë rast ne shpresojmë shumë që të kemi edhe matutje mbështetje me partnerët ndërkombëtar, qoftë për të ricaktuar datën për rikëllim të gërmimeve, apo edhe në kuptim të ofrimit eventual pamjeve i marrëse territore mbi bazën e cilave do të mund të saktësojnë lokacionin, apo edhe shtimin apo rritjen e presionit të Serbisë që edhe për këtë rast pra për lokacionin Shtavat, me që po flasim për një zonë në afërsitë minjera dhe këto zonat në afërsitë minjera janë përdorur nga forcat serbe për fshehje të kufomave, për pjekje tyre të fshehjes së gjurmëve të krimeve për masa gjenocidale. Dhe në këtë rast kemi edhe mundësinë e informatave që Serbia këtë rast mund të ketë për lokacionin Shtavale edhe lokacione tjera me 10 lokacione, qoftë në regionin e Rashkës, në regionin e Pazarit, po edhe në mbrëmësi territorit të Serbisë. Pa përshtu këtë rast mundësinë edhe të rikëtimit lokacionit për kunder gërmime që kanë dhënë vitet e para pas luftës, si që është rastin Batanizës, rastin edhe në rastin e Petrovës Jelës. Por, prapo e them që pa një presion më të madh, pa një tresni më të madh bashkisë ndërkombëtare, sigurisht që vështirësitë do të jenë evidente në këtë proces, tu pas parasysh qasjen politizuese të institucionit Serbisë edhe më tutje edhe tani, domethënë për kundërfaqje që jemi në 4 vite pas luftës, qasjen politizuese kundrejt këtij procesi, përkundër marrëveshjeve të arritura, përkundër dakordësimeve, në rastin e marrëveshjes konkrete për deklaratës së Brukselit, duhet të theksohet edhe një fakt që si referencë disa pika ka dhe konventën e Kombit Bashkuar për mbrojtjen e gjithë personave nga rrugëmi me forcë. Pa në shusë e kësaj konvente është Serbia, mbi bazën e kësaj konvente, mbi bazën e konventa Gjeneve, mbi bazën e gjithë legislacionit të drejtës humanitare ndërkombëtare, Serbia obligohet të ofroj bashkëpunimin, të ofrojë informatat mbi bazën e cilave ne do të mund të respektojmë një drejtë elementare të familjeve, siç është drejta për ditë fatit dhe me dorë me të tarë shtyre. Nuk, në asnjë rrethon nuk është për them mirë kuptu, por të pas parësysh strukturën institucionale në Serbisë. Edhe tani në 4 vite pas luftës, që paka shumë një po flasim pothuajse për emra që kanë qenë pjesë e strukturave institucionale edhe të institucioneve, domthonë të regjimit Miloševićit gjatë kohës luftës Kosovë, që një farëform janë pjesë të përgjësisë për krimet të përmasa gjenocidale që janë kryer ndaj popullatës shqiptare gjatë luftës në Kosovë, sigurisht që do të jetë sfida më tutje këtë proces, tu pas pasuj pastaj edhe kompleksitetin e procesit, ndjeshmërin, pra ndaj, po e thema dhe më, që e kësova më parë, po e përseres që Komisioni Qeveritarë për Personat Dukur, edhe me tutje do tjetë një koordinim plot, në bashkëpunim plot, gjithmonë me mbështetjen e Qeverisë së Republikës së Kosovës, koordinim plot, bashkëpunim plot me partnerët ndërkombëtar në përpjekje të adresimit, gjitha informatat që ne do të mund siguronim, po edhe në përpjekje të respektimit drejtës familjes për ditë, fatin e më dashur të tyre. Kjo në kupton që Republika e Kosovës do vazhdojë matutjet që të shembull në rajon për mënyrën e trajtimit çdo informate që do të mund kontribuojë në zgjidhjen e rastit, por po e theksoj këtë fakt për të mos krijuar kushtime që tash po presin përgjigje nga Serbia dhe ne kemi krijuar kushtimisht një lloj komoditeti institucional, në asnjë rrethon jo. Ne do të vazhdojmë koordinim plot me partnerët ndërkombëtar, kemi siguruar një sër informatash nga arkivat ndërkombëtare që kanë qenë pjesë e këtij procesi në vitet e para pas luftës përmes komitetit ndërkombëtar të kryqëzimit, kemi siguruar të dhëna, shërtim të tërësisht shumë të informatave. Po vazhdojmë edhe me gërmimet në teritorin e Republikës së Kosovës. Kemi dikon 7 lokacione deri më tani, kemi më njësë lokacione për cilat janë siguruar urdhrat nga gjykata kompetente. Kemi më njësë lokacione që jemi, cilat jemi duke i them rishurtuar, vlerësuar gjithmonë me angazhimin e mekanizmave të tjera kompetente institucionale, siç është Departamenti i Policisë për hetimin e krimeve të luftës, Instituti i Mjekësisë Ligjore, por gjithmonë me mbështetjen e vazhdueshme të familjeve, familjarëve të personave të dukur. Sa konkretisht janë ndërprerë gërmimet? Teritorin e Serbisë. Po e thash, edhe ndërprerja gërmime dhe mos caktimi data për të vazhduar gërmimin në lokacionet e shënjuara, por edhe e mundësia për të filluar gërmimin në lokacione tjera, është si rezultat i politizimit skajshëm ose qasjes politizuese në vazhdimsi të institucionit të Serbisë kundrejt këtij procesi. Do të thonë, nuk është që po ndodh tani, ne vazhdimsi edhe gjatë gërmimeve për shembull në Rudnicë,
për kundër që danat për lokacionet e linjës kanë ekzistuar disa herë, kanë ekzistuar qysh nga vitet e parë pas luftës, është realizuar një gërmim në vendin e duhur në dikon qershor 2007. Jemi rikthy me informacione plotësuese të reja në shkurt 2010-s, domethënë është ka qenë pjesë e agjendës në atë kohë të adresuar nga Indieri profesor Peznushi, ka qenë kryetar i delegacionit të Kosovës për dikon 8 vite. Delegacioni i Kosovës në kuadrin e këtij grupi punon për personazh zhvillues ndërmjetësor nga Komiteti Ndërmjetësor i Zhvillues. Nga viti 2010 janë dorëzuar si një cukë kërkesa me informata plotësuese. Dikon tetor 2013-s ka pas gërmime korrekt, një 2013-s disa shpime, domthonjë gjithmonë përpjekjet vazhdueshme të institucioneve serbe për vazhduat, po më vjen keq me përdor fjalën për shkak familjar për vazhduat lojën e tyre në këtë proces. Njëta situatë ka qenë edhe në rastin e Kishevakut, gërmime në vjesht, gërmime pranverë, ndërprerje verës, ndërprerje dimnit, çështje të elementeve teknike që është banale për të potencuar si jo elementet financiare, jo problemet me makineri, jo sfida tjera, pastaj një farë loje mes institucioneve të atyre, në mund këtë rast qeverisë, komision qeveritar, prokurisë, gjykatësit, duke bërë përpjekje me hudh fajin, por e thash, është politizimi, s'ka shumë qasje politizuese, por të pas parasysh edhe këtë gjithmonë elementin e strukturës institucionale, pra njerëz janë atë përveçëm që tani janë bashkë institucionet serbi, që në fakt sigurisht që mund të jenë edhe do të jenë edhe janë pjesë asaj përgjegjësisë në kuptim të krimeve që janë kryer gjatë luftës në Kosovë, pra krimet për masa gjenocidale, pra janë pothuajse janë atë njëjtë si në rastin e Dolovec, në rastin e Daçeç, Vuçeç, domethënë që edhe janë atë tjerë tash këtë rast mos i përmend pothuajse gjithë. Që kanë qenë pjesë e strukturave institucionale përgjese për krimet gjenocidale të kryera gjatë luftës në Kosovë. Apo nënkupton kjo që pavarësisht deklaratave që mund të miratohen me Serbinë, sidomos te kjo çështja e fatit të pagjeturve ose zhdukurve me forcë, pa i bërë presion bashkësia ndërkombëtare Serbisë që të hapë edhe arkivat ushtarake, sepse kam parë që kanë kërkuar edhe hapjen e arkivave ushtarake, mbas do të jetë shumë e vështirë që të ka qenë pikërisht në përmbushje se duke ju referuar zotimin e deklaratës domthonë di majit ka qenë kërkesa që sfundmi kryesuesi i komisionit zotë Hoti ka prezantuar si procedurë për presidentin e Serbisë duke referuar konkretisht dhënave të brigadës 37 përgjese për krimet në regionin e Drenicës. Brigada 37 që gjatë luftës është thotë nga Ljubisha Dikovic që një kod gjatë pastaj ka u thëgjë ato vetë ushtrinë të sërbi, doma një kod gjatë gjatë periodës luftës për paradoks, doma një kod gjatë pas luftës e pata fjallin, për paradoks pikrës gjatë vitër kër ne kemë qenë të angazhuar në lokacion në rrëdnis të Rashkës, Ljubisha Dikovic ka qenë u thëgjë i ushtrisë sërbi, e thash për paradoks sepse në kohën e luftës, Brigada 37 bazën ka pas në Rashkë, doan që në farë forme ka qenë përgjegjës edhe për barrizat masive në Rudnicë edhe në Kishevak, përveç ose krahas përgjegjësisë për krimet e kryera në regionin e Drenicës. Doan janë dhëna konkrete që janë përfshin kërkesën që zoti Hoti ka adresuar për presidentin e Serbisë nuk ka përgjigje. Por ajo që është e rëndësishme që mund të theksohet do të ritheksohet është fakti që çështja e personave zhdukur do të vazhdojë të adresohet si çështje me prioritet veçantë, çështje natyrës urgjente nga ana e institucionit të Kosovës, edhe në dialog me Bruksel, po thuj se gjitha edhe nivellet takimeve, qovë dialogus apo takime tjera të krerëve të institucionet të rëvizës osë, po edhe në këtë rast mekanizma kompetensës që është komisioni qeveritarë edhe mekanizma tjera institucional. Pra, do të vazhdojmë të adresëm si qështë me prioritet të veçantë. A do të trajtohet edhe në takimin e shtatorit, si të shparalejnë duar? Gjësëse, nuk ka takim, pra që mund të temë që edhe në takime që ka marrë pjesë edhe kryesuesi komisionit, po edhe takime nga zëvendës kryenisi, takime të kryenisit, gjithmonë çështja e personave zhdukur do të thonë është trajtuar si çështje që ka pas hapësirë, kuptim një hapësirë meritore, pra në përpjekje të adresohet si çështje prioritare, pra si çështje prioritetit veçantë edhe natyrës urgjente. E kemë edhe aneksin zbatues, do të thonë nga takimi i Ohrit, do takimi i Marsit, 18 Marsit, që vetëm çështja që potencohet ose që theksohet si çështje natyrës urgjente është pikërisht çështja e personave të zhdukur me forcë. Pastaj edhe një nga dokumentet e parë që ka dalë si rezultat i këtyre takimeve është pikërisht deklarata 2 majit të akorduar. Edhe besoj që siç janë thënë familjarë vazhdimsi, Brukseli zyrtar, Bashkimi Evropian është parë si një mundësi, si një shpresë të pas parasysh atë mundësinë për të shtuar ose rritur presionin ndaj palës serbe për më shumë bashkëpunim, kuptim të ofrimit të informatës. A janë kontaktuar familjarët, a i keni kontaktuar, a janë njoftuar në përpikrime deklaratën për të zhdukurit, sepse kemi pasur edhe kërkesat të familjarëve ndër vite, që dhe ata të jenë pjesë e dialogut në Bruxelles, por që kjo s'ka ndodhur. Ja, është rëndësishme me, është ditë në, do të thonë, edhe e njohër, unë veç po e
Refleksoj edhe kryesues si aktuali komision qytetar që një të kombon edhe mandatin ose pozitën e kryetar delegacionit, zoti Oti është familjar i personit Zhdukur, ka babën e Zhdukur. Edhe kryesues si paraprakt, domethënë para zotit Oti ka qenë zoti Manaj, që po ashtu është familjar i personave të Zhdukur. Po ashtu me strukturën institucionale të komisionit qytetar të personit Zhdukur, nëse si referohemi në 9 ligjit të personit Zhdukur, pjesë përbërës e komisionit qytetar janë përfaqësuese shoqata familjare. Gjitha kritikat, shqetësimet të shprehen nga ana familjarëve, sigurisht që janë të pranuara, janë të mirë kuptueshme, tu pas parasysh tash edhe ndjeshmërinë edhe dhimbjen edhe ankthin e prigjes, por në një proces till që më duhet me refleksu, komisioni qytetar është gjithmonë angazhim përbashkë me familjet e familjarët e personave të zhdukur, me përfaqësuesit e tyre, me shoqatat familjare. Që do të thotë edhe nga struktura e tash institucionale e komisionit, edhe si rezultati i takimit në edhe sot me rastin e shënimit të ditës ndërmtare të personave të zhdukur, pas homazhit përbashkë te monumenti dedikuar personave të zhdukur për ballkun e vendit, kemë arduar nga ora 11 një takim këshillues në formë të rrezet, bashkëbisedimit, mbi gjendjen aktuale dhe hapat se si do të vazhdojmë më tutje në këtë proces. Po bëjmë përpjekje, jo vetëm kuptim të mbrojtjes së kësaj transparence, por edhe në kuptim të angazhimit përbasht. Meq për shkak të kompleksitetit të procesit, sigurisht që në një proces të tillë, asnjë si institucione, as si komision qeveritar, po as mekanizmat profesional siç është Instituti i Mjekësisë Gjore apo Departamenti i Policisë për Hetimin e Krimit të Luftës, nuk mund t'ia dalin vetë. Prandaj e kom teksu gjithmonë edhe këtë radhë duhet me shfrytëzu këtë mundësinë që më dhanë emisioni juaj, që me shprehje njohen dhe falënderimin për gjitha familjet dhe familjarët e personave të dhukur, cilët përkundër dhimbjes, përkundër pritjes, ankthit të pritjes, gjithmonë kanë qenë mbështetje dhe pronkraje të punës së Komisionit Qeveritar për Personat e Zhdukur dhe gjithë mekanizmave institucionale të Republikës së Kosovës të angazhuar në këtë proces. Sot me që është dita ndërkombëtare, çfarë konkretisht u thani familjarëve të gjithë personave që ende nuk dihet se ku janë? Pa dashur me përsërit ato që i thash deri më tani, ajo që është e rëndësishme tek sosit, çështja do të vazhdojë të trajtohet si çështje me prioritet veçantë. Këtë rast në rastin edhe të nivelit dialogus edhe matutjen kuptim të takimit që do të marrë ose do të mund të marrë kuadër dialogu të Brusela, po edhe në gjitha nivelet e mundshme të dialoguse. Po ashtu ajo që është e rëndësishme tek sosit, që kem theksuar më parë po e përsëris, Republika e Kosovës do të vazhdojë të mbetet shembull në rajon e Megjerë për mënyrën e trajtimit të çdo informate që do të mund të kontribuojnë në zgjidhjen e cilit do rast personave të zhdukur. Kemi deri tani dikon 7 lokacione, kemi dikon 3-4 raste për cilat vese janë siguruar dhresat, 3-4 raste tjera të cilat jemi duke punuar bashkë me kolegë nga Departamenti i Policisë për Hetimin e Krimit të Luftës dhe kolegë nga Instituti i Mjekësisë Gjore, mbi bazën edhe të disa raporte analitike që kemi pranuar nga Komiteti Ndërkombëtar Kryqëzimi, bazuar në të dhëna nga arkivat, kryesisht arkivat ndërkombëtare. Do të vazhdojmë atutje edhe me gërmime, do të vazhdojmë atutje edhe me angazhimin përpjekje që familjeve t'ju lehtësohet ndihmja dhe ankthi të pritjes të vijë fundi. Po ashtu besoj që ditë mbi ditë do të jemi fokusuar edhe në plotësim ndryshime të mundshme në bazën ligjore, përpjekje që familjet të kenë një trajtim më të mirë ligjor dhe institucional, dikon sipas afateve pas të mendimeve të qeverisë, afati do të jetë diku në nëntor i këtij viti që ne të propozojmë plotësim ose pikat ose amandamentet në qëllim të plotësim ndryshimit të ligjit për personat të zhdukur, përpjekja tash që familjet të kenë trajtim më të ligjor në institucion. Çka do të plotësohet prej ligjit? Janë disa prej kërkesa finalizuar ende apo është duke u draftuar? Unë kryesoj grupin punës, pjesë e grupit punës janë edhe profesorët e familjarëve. Ka pak vonesa në kuptim të adresimit, me arsytimin ose me përpjekjen që të adresohen prasosh të mëshme kërkesat e familjarëve. Fakt, disa për kërkesat që janë pak më prioritare të familjeve krahas kërkesës për ditë fatin dhe vendohet me dashur tyre, janë disa kërkesa të tjera, të cilat këtë rast nuk bin, domethënë në domenin e këtij ligji, mbesin të trajtuar me ligje të tjera, siç është ligji për skemat pensionale, ligji për kategoritë të dalë nga lufta, dhe jemi në shqyrtim si grup punues të mundësive, gjetjes së zgjidhjeve të mundshme që të adresohen këto kërkesa të drejta të familjeve të personave të zhdukur. Por ajo që është e rëndësishme, po e theksoj faktin që familjet janë pjesë e këtij grupi punës, profesorët familjarë janë pjesë e këtij grupi punës, që të thotë çfarë do vendimi që do të merrem atutje, gjitha propozimet që do të jenë nga ana grupit, paraprakisht do të kenë edhe tema të zërin e familjeve të personave të zhdukur, që për të zërin e familjeve që këtë rast i bie që ato një zëri i viktimave të heshtra. Zoti Gara, ju falenderoj që keni qenë sot me ne. Faleminderit për mundësinë.